O plak, hajde që këtu, hajde, hajde, hajde. Që ke, qenë që bërtet, që ke, që ke? Si mi plake qa kam, si mi qa kam. Kam larë flokët me këtë shampo, shimi si mi ka bo, nuk i kisha vure e fare, me që qa, qa kjo më? Bir, nona për ty, po kënë gjaka fisi babës tatë bëdolla fare. Po si mi nënë përdor shampon e rritjes flokut. Po unë të marrë të rënjës ti, ti përdor rritjen e flokut, të një marrë më të restata atë. Oh, shampo për rritjet flokut që t'i bo flokët shu të gjata? Ka i gjete? Pa ke Purity mi nënë ka marrë, ku tjetër me marrë, për duktet më të mira, Purity i ka. Lexo, lexo. Po ti thuj o plaket paktën, kur, kur merr shampo këto gjona, thuj, kjo për këtë, kjo për këtë. Unë thash kam ronje, jo, du me rrit flokët. Pa mi, pra hik shka pri, që të them unë ty, mo të shi, hec dreq mo, hec. Sa të lete ke, o plake, gjithë to flokë shkoj t'i prese, shkoj t'i shes paktën, me që mi ka rrit kjo shampo.